varet e mia, bledhur tufa, tufa, si lule të thara, ruajtur në kujtim të aromës që na bënte të ndiheshi mirë. Varet e mia, copa të grisura nga fotografia e një dasme që smundëm të shiojmë se hatri na mbeti për vendin ku na ulën. Ikëm pa pritur, e pas në ndoqen vetë shpendimet. Varet e mia, kasaforta të pathyeshme të kujtimeve më të bukra që më bëjnë të qaj se si hap do të nxjerr dashuritë që mbajnë brenda. Varet e mia, gurëzuar në porcelan, me buzqeshje që më bëjnë të shkrehem në vaj, të shtrihem në tokën e butë të lutem veç për një çast, një prekje, një përkëdhelje, një fjalë. Varet e mia, me emra që më ndjellin gaz e mjerim, mrekullim e dhimbje, ëndra e tmerr. Baba i dashur, nënoja ëmbël, xhaxha, hall, vëlla, shok. Varet e mia, mbajnën dhe burgosur si titanët, heroin të mi, të lavdishëm e të ëmbël në vegime të hidhura që më bëjnë të qesh tek qaj, e qaj. Oh, pse më si kam? Varet e mia, monumente të lutjes për një tjetër shans, tempuj të një shprese të pashpirt që premton veç dhimbje. Varet e mia, limani anijesime.